Mirë mbrëma të dashurmiq. Ja një përshëndetje speciale edhe nga unë Agronllaka në emër të gjithë stafit të Portokallis. E natyrisht do të kujtoj vetëm një thënie të ish presidentit të famshëm francez De Gaulle. Në momente kur nuk e imitonte personazhi i famshëm imitatori i madh italian, Alighiero Nascesi thoshte: "Kjo javë e mërzitshme, Alighiero nuk u mor me mua." Si duket këtë e kanë kuptuar mirë politikanët shqiptarë dhe në çdo javë këtu bëhet gar. Ata marrin telefonore, pse s'na imitoni këtë radhë? Çfarë bëhet? Dhe ne në një farë mënyrë ja plotësojmë qefin, ja plotësojmë dëshirën, por më shumë plotësojmë qefin e qytetarëve, tuaj, telespektatorëve. Se në fundit janë njerëz që merren në mënyrë të drejtpërdrejt me jetën tonë, me të ardhmen tonë. Dhe dimir fare, një publik quhet qytetar, atëherë kur ka kuptuar mirë se ç'është humori politik. Faleminderit. Pasionet, hobi i politikanëve tanë nuk është pra thjesht ai që e kanë kthyer në profesion. Politika, dikush ka futbollin, për shembull kryeministri ynë nderuar ka ecjen. Walking, ec, unë eci përmbarimisht, eci. Por, të tjerët kanë për shumë hapjen e ekspozitave. Dhe jo me largë, ose më sak mafër, le të sjellim një emër, po ka të rëndësishëm në politikën shqiptare, asë më pak dhe asë më shumë. Kryetaren e kuvendit të Shqipërisë, zonjën Josefina Topalli në një ekspozit fotografie. Mirë se erdhët. Topalli, edhe pritja e ngrohtë publiku të tregon në farë mënyrë është shenjë popularitetit tuaj. Faleminderit që pranuat të vinit në Portokalli, është kënaqësi e veçantë dhe në emër të gjithë stafit ju falenderoj. Faleminderit. Juve zakonisht këto ekspozita i hapni aty para kuvendit dhe kjo është ekspozita e parë që hapin në Portokalli. Si ju ka lindur kjo ideja e ekspozitës me fotografi? Agron kur kam qenë e vogël. Po, ke qenë. Në shkollë. Po. Kam pas pa një album me emën Shqipnia po marshan. Po, ashtu ishte. Dhe për mi u kundërvu këti albumi Diktaturës, unë venosa me ba këtë album me emën Shqipëria po ndryshan. Dhe Shqipëria ka ndryshuar, falë zotit. Po, në fakt... Po, natyrisht, nga e ke gacmimin për fotografin, si të ka lindur? Një gjagra. Po, të dikjoj. Kam kanë vajzëri. Po, normale. Adolescente ma? Normale fare. Po, va vejdin pas qyrë. Mos e thuaj. Qa me pa, Mara Gran? Qa me pa, ashtu është, qa të shikosh? Një yll i ronë prej qilit. Edhe unë kërë kam parë njerë vete në pasqyr. Ashtu është. Edhe unë kërë kam parë vete në pasqyr. Nuk thamë saletash e bukur jam, ma më këtanë. Je, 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 normal. Po të më kishe pa atëherë, kishe ra dekun tokë. Më mishës kam parë. Me thamë drejten. Se jam gjallë, kutaj, po? Me i këtë balë, Mara Gran. Me i këtë balë, me i tasy, Mara Gran. Me këtë hunë. Syte tu, syte tu, me gjithë dritat që kam pa, me gjithë dhjetë... Falem në erë, Sagan, mas më prek parë, zozën. Ajë, meritoni, këto pa, edhe këtë këmë, po, po. A, zë, Topalli, po. Me këtë hunë, si thash, hunë dinjitoze. Po, do, normal. Hunë demokrate. Po, po, po. Ale ishtu venosa me ba publik nurin tem të bukurisë. Po, atëre... Por, normalisht, më rita kale Sali Berisha. Normal. Se përse shiva shtu Sali Berishën ti. Jo, jo, e shikoj kështu. Por, aje është një burë me shije. Ashtë me shije, ka shije. Një burë me nuhatje. Ka nuhatje, ka. Shifja hunën ma? E nuhatje që para 50 do fitonte dhe fitoj. Normal, normal. Atëre, oh, zonjë Topalli, juve mis? Keni qënë mis? Shive si bandem e kësë se din tash. Jo nuk e di. Unë jo vetëm që kam kënë një mis, po unë vazhdoj me kënë mis. Absolutisht jeni, e? Fotografia bukur, e? Pa tjetëm. Shume bukur. Shume bukur. Po këtu jeni habitur nga fitorja, ishte papritur. Po, normalisht, nga fotografi që i kam... Po, normale. Letë vazhdoj me një fotografi tjetër. Wow. Me kostume, kolare. Qëfar signifikon kjo fotografi të lutem? Unë për momentin jam kryetare parlamenti, po këtu kam dasht me pasqyru, dhe me thonë kur të bëhem presidente, kam me kënë kështu, të manë gru shteti me pak fjarë. Presidente Republikës, e? Gru shteti. Po, urdo? Gru shteti, të manë. Gru shteti, s'ka pëse imë demokraci, pëse gru shteti? Gru, femen, femen shteti. Aha, gru shteti, po, më falë se edhe... Po, vazhdoj. Mbretëresha jonë, mbretëresh ne. Këtu kam dalë kur kam prit mret në ishtë në Anglisë, i kam mejt fiksim, fusonje dhe kunora jeme, dy herja kam lanë bërgj. Ashtu, e? Interesante, bukur, me shije, fantastike, të regon që jemi dhe shteti pasur. Pa, pa, tjetër. Wow!
Shumë fotografie bukur. Po, këtë nuk thojnë a grënë menja është noshtë në tropës noshtë. Ashtu është? Pa. PD 2010, shkëllqyër fare. Of. E avlenë, 50, 100, 150, 400 kg të lumë, të lumë. Falemnes, vazhdojmë. Wow. Edhe këshu në gara rally, si këtë me thanë drejten, këtë me thanë drejten a grënë e kam ba për kujtë që i këtë Arabis Saudita. Ja ke fute atyre. Normal, se unë desha aty në me ju diftu që ne në nulheqin në Saliburis, kena fitu shpejtësit ma. Kem fituar shpejtësit, që asë kem fituar. Pa kem tjetër. Fituar. Esim shumë shpejt, po besoj që ata, qëfar thanë ata kur është? O habitën, ma zëtë ja grënë, u mahniten, normal, bona mirë që e bona këtë ekspozit. Me sa në orë, esën këshu kurim ma kebo si zitja ush makines. Ta shte nejse, së ta shpaboj mu abet ma avon. E kuptoj, vazhdojmë më tutje. Kja besaj s'ka nevoj, kja flet vet, a grën. Kja flet vet. Flet tamam, flet vet. S'ka nevoj për fort. Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Me dhe vërtet është një arritje, e jashtë zakonshme. Nuk e di, kemi tjetër? Ja, ka që mi aftar. Besoj se ishte një kënajsi e madhe që kishim një album të tjilë fotografik. Falemnerës shumë, zote a grën. Shumë, shumë, faleminderit Zonja Topalli. Ishte kënajsi që ishit sot këtu në Portokalli. Kënajsi është jam e se jeni ju, më në jena na. Ashtu është, jeni ju, pa jemi në. Faleminderit.